parasysh në dim që ka shumë bashki që kanë vite të tëra tashmë që operojnë, drejtojnë individ pa kur far vote, absolutisht. Gjithsesi do të thoja që asgjë s'do të ndryshonte se ne kemi të 61 bashkit që drejtohen nga Partia Socialiste dhe drejtohen nga individ. Por nga individ të pasgjedhur, të emëruar me një proces fars të qershorit të 2019-s, kështu që çfarë do që 100%. Por fakti që u bën në këtë kohë, ky dekretim nga ana e presidentit të Republikës, a tregon që po jep më shumë mundësi zotit Berisha dhe mbështetësve të tij për t'u testuar në elektorat? Që ta dëgjoj pyetjen më mirë, do t'i lutesha kolegu Dashi që mos të fliste në një kohë me juve se nuk rritë. Nuk e di nëse më dëgjuat, por fakti që... nuk e di nëse më dëgjuat. Fakti që zoti Meta e dekretoi datën e zgjedhjeve për datën 6 mars, pikërisht në këtë kohë, a është ky një shans që jepet zotit Berisha dhe mbështetësve të tij për të testuar veten e tij në elektorat tek qoftë tek demokratët apo tek elektorati gri? Unë se shikoj si shans që i jepet zotit Berisha, unë shikoj si një shans që i jepet demokratëve në përgjithësi për të futur në një proces zgjedhor. Pse jo të shërbej si një formë bashkëpunimi dhe mirëkuptimi për të qenë të gjithë bashkë në një përballje me Partinë Socialiste dhe për të pushuar në një farë mase, do të quaja, atë luftë të brendshme që na ka përfshirë neve tashmë dhe po bëhemi, do me thënë, lojë dhe jemi në shikushmëri të Ramës, bëjmë lojë në Ramës. A janë të mundura kushtet për të qenë bashkë pra zoti Baçi, sepse jemi pak të mëjaj sa ne po ju shohim, jeni shumë largë për të qenë aq bashkë sa për shkuar në zgjedhje? Absolutisht po të kalojmë 4-5 muaj para kemi qenë shumë afër për të qenë të gjithë bashkë. Pra brenda 4-5 muaj pati një ndryshim shumë të fortë në qëndrime dhe në ndarjen e Partisë Demokratike po thuaj në dy kampe, në dy mënyra mendimi dhe në dy mënyra veprimi, po kështu nuk do të ishte e çuditshme në qëse do të kishte mirëkuptim dhe bashkëpunim, në qëse do të kishte pak përgjegjshmëri, do të quaja unë, politike nga leadershipi i Partisë Demokratike që e quan vetën të tillë, gjë që nuk më rezulton kështu, dhe kjo do të ishte thjesht një veprim i duri duhet bënte zoti Basha, të ulej me këmbë tokë, të shikonte të mirën e demokratëve. Si të veprohet, se jemi në kushte dhe në limite kohore për emrat, për kandidat, për kryetar bashkie, prandaj po ju pyet zoti Basha. Ja pra, kandidatët e Partisë Demokratike duhet të kalojnë në primare, të fillojnë propozimet, si që kanë filluar tashmë në disa bashkit, pak në undi për bashkin e Lushnjës, kanë filluar dhe me njëherë janë ledh disa grupë seksione, kam një informacion që dhe sot më lidhet edhe një, dhe disa të tjerë që ndoshta ka një mendim ndryshe, pra ka një diskutim të brëndshëm, që pse jo mund të dal me një mendim të përbashkët për të dal me një kandidat të pa kontestushëm, dhe kandidati i pa kontestushëm del gjithmonë nga vota. Në që se futen kandidatët në primare të votohen me një antar një vot, dhe kushdo kandidat ka të drejtën të futet, ai kandidat që merë më shumë vota është dhe kandidati që do të përfaqësoj Partinë Demokratike. Zoti Baçi, në këtë mënyrë ju në fakt po konfirmoni një deklarat të zotit Koreshi, deputetit të Lushnjës, i cili ka thënë që demokratët në Lushnjë janë të bashkuar dhe do të gjenë një kandidat të përbashkët dhe zgjidhen do t'ua çojmë në Partinë Demokratike në Tiranë si zotit Basha dhe zotit Berisha. Pra ju konfirmoni këtë që sapo ka bërë, ka deklaruar zoti Koreshi? Unë jam në djeni të shumë veprimeve që bëhen Partinë Demokratike të Lushnjës, se jam deputeti Qarkut, njoh shumë dhe në Lushnjë, absolutisht kam marrëdhënie me shumë demokratë drejtu strukturave, do t'a vlerësoja qëndrimin e zotit Koreshi, absolutisht edhe gjatë saj kohë kam bajtu një qëndrim lojal, do t'a quaja, jo një qëndrim i pozicionuar fort dhe në mënyrë fanatike, përveç se ditës 8 janari që unë gujua me gjithë të tjerët brënda në selin e Partisë Demokratike, gjë që e ka pat një nëzitim të ti dhe ajo i jep një farë nga rkese të pjesa tjetër. Për pjeset e tjera të qëndrimit është në regullës për arsye se... Nëzitim patë që erdët?
me forcë. Ora nuk ka edhe një replik për këtë që sapo tha ti ju zoti Baçi, zoti Sula. Ai ka gabuar që ishte brenda dhe ju gabuat që erdhët me sulmuar. Të dy palët. Ja, vetëm më dëgjoj me kujdes tani dashi, mos më ndryhi për të themun se dha sulmoi, se ka marr ditë për ditë te Partia Demokratike te shtëpia ime në Sulmuar. Për 8 janarin. Jo për ditë tjera. Kush je ti atje që u futet brenda atje dhe nerën sulmojnë ty? Mua më vjen keq për këtë mënyrë komunikimi që bën, unë kam marrë atje në 8 janar, po kam marrë si, ashtu si dhe ty të futesha brënda. Ti pse kishe detyrën të futesh një ditë para brënda të ngujohesh, të mirë e ushqime. Jo, një japër para, një japër para. Bombla gazi, të blindoj edhe dyert aty brënda dhe pastaj erdhëm ne për të sulmuar. Nëse do të sulmonim ne, unë do të sulmoj aty apo të tjerët, më vjen keq. Jo ti, jo ti, jo ti dhe as demokratët, jo. Edhe për kush demokratët tjerë që janë për të sulmuar juve aty. Mos e hapet debatin. Mos kërkoni të bëni viktimën kot. Mos u viktimizoni kot. Se di keq kur thoni na sulmuan demokratët. Demokratët erën te shtëpia e tyre. Ti që kishe vajt më para, kur them ti gjithë të tjerët, pes sa ishit 105 pak rëndësi ka, që vajtet më shpejt aty nuk do të thotë se vajtet zutë radhën dhe mbyllët derën me blind mos hynë ju brënda. Oke, okay, më sta, është diskutuar disa herë kjo që është jenë në fakt. Që që jeni zbuluar të drejtim dhe... 6 marsi, Luan, 6 marsi, 6 marsi, do të pushuar lufta që të vazhdoj të gjuhet Partisë Demokratike ose institucionit. Për mua do ishte zgjidhja më e mirë, do ishte kjo pushimi, do të thosh arpushimi. Arpushimi një momenti që të shoj lufta dashi, ti dashi do të bëj një pyetje. Ke votuar në është mbledh grupi parlamentar dhe ke votuar për të përjashtuar nga grupi parlamentar deputetët që Zori Basha me nuk është kompetencë grupi parlamentar. Kryesia e Partisë Demokratike. Nuk është kompetencë grupit parlamentar përjashtimi i kolegëve. Atëherë më dëgjoj. Është vendimi apo jo për kush tash, më dëgjoj me kujdes. Po më dëgjoj pak mua më dashi vetëm duro pa më bërë pyetje. Zoti Baçi, do të jap përgjigje tani. Marrësh përgjigjen që të jemi të qartë edhe për opozitën. Më bëre pyetje. Vendimin e merr kryesia dhe Këshilli Kombëtar. Nuk e merr vendimin me dimër e ti më mirë unë nga ti po do ta disha të punë se merrem tërë jetën me këtë punë. Problemi është këtu. Po nuk e ka grupi parlamentar kompetencë, po them, edhe unë do më të gënjyer. Ti mund të thosh që ka marrë vendim, nuk është vërtet. Atë ditë në parlament e dëgjove ti që dha emrat Nikolla dhe tha i kam nga Lulzim Basha, tha që jeni të përjashtuar nga grupi parlamentar. Nga Partia Demokratike, po, vendimet e institucioneve të Partisë Demokratike, kryesia dhe Këshilli Kombëtar, jo grupi parlamentar, mos gatrohemi. Ana përjashtoi nga grupi parlamentar, mor zotë. Po dakor, po ju thatë ke marr vendim grupi parlamentar, un po të përgjigjem që grupi parlamentar nuk ka kompetencë për ashtoj asnjë një koleg nga grupi parlamentar. Këtë desha më thon. Me vendim të grupit parlamentar thoni atje ju. E parë punë, se dyta po bëj pyetje tjetër. Jo, grupi parlamentar, jo me vendim grupi parlamentar. Mirë, po të bëj edhe një pyetje tjetër. Ke votuar ti përjashtohem un nga partia? Un përjashtosh ti nga partia me Lulzim Bashën? Po jam ose mas antar kryesisë, të thash, jam antar kryesisë të Partisë Demokratike. Nuk ka qenë zonë sura pjesë kryesisë. Ai quan të drejtë. Po, është e drejtë. Ai quan të drejtë, se dakor. Deputeti riurt se përjashtohem nga partia se let na me këto. Mos dil më aty se u kam respekt për ty, mos dil të ngrosh më Bashën se je unë nuk dal të mbroj Bashën absolutisht. Ju e dini shumë mirë se këtu në këtë emision të gjithë kanë mundësinë për të dhënë versionin e tyre dhe ju po jepni siç po bën edhe zoti Sula. Luan, unë do dal sa të ke mundësi, sa të ke frikë për Partinë Demokratike derisa të mbyllësh për Partinë Demokratike. Po, po si Partia Demokratike me 5 vjet ashtu se unë do të ka thonë herë tjetër, unë nuk kam marrë Partia Demokratike as për sa liberisë ka 8 vjetori, nuk ka shumë për Lulzim Bashën, që merr Basha me veprime të bën Basha, do të jashtoni nga partia gjithë. Do të jetë problem personal. Shumica, 20 shumica ndalo, shumica politikanëve, domos të jashtoni nga partia. 44.000 antarë partijë dhe madhjetë me preashtori nga partia se kanë votuar shkartimin e bashës. Nga partia, partia ka regull, ka organizim, do të preashtori nga partia se kanë firmosur dhe kanë votuar në mënyrë të fshetë shkartimin e bashës. Po më kënë keqë, e para, e dyta, po ju them tjetër, jemi në kushtet që do organizoj një palë zjedhje. Po si do të vemi në zjedhje, në këto zjedhje bashkiake, kur ju para zgjedhjeve bëni shkarkime dhe përjashtime. Do të bëj një pyetje, unë si i përjashtuar nga partia, duhet të merrem me fushatën në lushnjë, mos të vete aty me fushatën në lushnjë se jam i përjashtuar nga partia, më keni përjashtuar. Mos shkoni me kandidat ju dhe jeni në rregull, kaq mjafton, pastaj gjëra të tjera zgjidhen. Okej. Shkoj me ty. Zoti Baçi, unë po të qëndrojmë prapë bashkë, do të shkojmë reklama dhe më pas ju do vini sigurisht të diskutojmë edhe me ju në mesin apo me tjerë. Të vetëm, doni të keni çuar veten apo jo? Okej, okay. Jemi në reklama, zoti Baçi, që vazhdojmë të qëndrojmë sërish bashkë.